Lidhjet janë një nga veçoritë më të rëndësishme të webit, pasi ju lejojnë të kaloni nga një faqe në një tjetër. Do haseni me disa lloje lidhjesh. Lidhje që ju dërgojnë nga një website në një tjetër, lidhje që ju dërgojnë nga një faqe në një faqe tjetër në të njëjtin website, lidhje që ju dërgojnë nga një pjesë në një tjetër pjesë të së njëjtës faqe, lidhje që hapen në një tab të ri të browserit dhe lidhje që hapin programin e emailit për të shkruar dikujt apo atë të celularit për të telefonuar dikë. Lidhjet krijohen me etiketat A, dhe vizitorët mund të klikojnë mbi çdo gjë që ndodhet mes tyre. Faqen që do lidhni e specifikoni në cilësinë href, që vendoset në etiketën hapse A. Shkrimi brenda etiketave A njihet si shkrimi i lidhjes. Aty mund t'i shpjegoni vizitorit se ku do shkojë nëse klikon mbi lidhjen. HTML-ja e nënvizon shkrimin e lidhjes dhe e bën ngjyrë blu. Vlera e cilësisë href do jetë faqja në të cilën do dërgohet vizitori kur të shtypi lidhjen. Nëse doni që lidhja të jetë në një website tjetër, si vlerë href do jetë adresa e plotë e tij, që njihet ndryshe si një URL absolute. Kur doni të bëni lidhjen me një faqe në të njëjtin website, nuk keni pse të përcaktoni adresën e plotë, por mund të përdorni URL relative. Nëse të gjitha faqet e website-it janë në të njëjtin folder, atëherë si vlerë href mjafton të jetë emri i dokumentit. Ndërsa po t'i keni ndarë dokumentat e HTML-s në foldera të ndryshëm, atëherë duhet të përdorni një sintaks pak më komplekse për të gjetur vendodhjen e saktë. Si për shembull, të dilni nga folderi ku jeni me 2 pika, të futeni në një folder tjetër duke shkruar emrin e tij dhe më pas të zgjidhni dokumentin që doni të shfaqet. Për të krijuar një lidhje që të hapi programin e emailit të përdoruesit dhe të krijojë një kompozim të ri që do i dërgohet emailit që keni përcaktuar, atëherë në cilësinë href shkruani mail to 2 pika dhe vendosni emailin që duhet i dërgohet mesazhi. Po të hapni faqen, lidhja do duket njësoj, por po ta shtypni, do shihni që do hapet programi juaj me një mesazh të ri për dërgimin të emailit që përcaktuat. Ndërsa për të përcaktuar një lidhje që telefonon një numër, atëherë cilësinë href duhet ta filloni me tel 2 pika dhe më pas vendosni numrin e telefonit. Kur shtypni një lidhje, browseri e hap në të njëjtin tab, duke mbishkruar faqen që jeni duke parë për momentin. Nëse doni që vizitori të mos e humbi faqen që ka hapur, atëherë duhet ta bëni lidhjen që të hapet në një tab të ri të browserit. Dhe këtë mund ta bëni duke shtuar cilësinë target në etiketën hapse të lidhjes dhe jepini vlerën vis poshtë blank. Do ketë raste që faqja juaj do jetë e gjatë dhe me shumë përmbajtje. Që vizitori të mos lodhet, ju mund ta dërgoni në një pjesë të caktuar të faqes duke përdorur lidhjet. Para se të krijoni lidhjen, duhet të siguroni që elementi ku do e dërgoni vizitorin të ketë një vlerë ID-je. Më pas të lidhja, si cilësi href, vendosni emrin e ID-së së elementit, paraprir me një shenjë thurjeje. Në këtë mënyrë, po ta shtypim lidhjen, browseri e çon pamjen e faqes tek elementi që duam. Mos u shqetësoni për vlerën e ID-s, pasi do e shohim në një video tjetër. Dëgjojmë të e radhës!